Organizatorët që janë aty do të marrin një vendim të pjekur për të kuptuar. Neve duhet të analizojmë tashmë se cilat dhe kjo protest apo e vë Ramën përballë vështirësive, sepse kjo është më e rëndësishme se a do të krijoj kjo lëvizje një parti apo jo. Këtë ne do t'ja lëm kohës. Ajo që sot është që shqiptarët janë të ndërgjësuar dhe po bëhen bashkë për të protestuar kundër arrogancës, kundër mashtrimeve të kësaj qeverie, kundër vjedhjeve të kësaj qeverie, kundër pafytyrësisë të kësaj qeverie dhe kundër bashkëpunimit që ka kjo qeveri me grupet kriminale. E ka rritur presionin të Rama? E ka rritur fakti që kemi 29 ditë që diskutojmë të fakti që ditë për ditë dalin qytetarë dhe mbështesin këtë protestë e ka rritur. Fakti që sot ne shikojmë që ajo që ka 35 vite që ne thrasim e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe klasa politike nuk ka arriti do të atësoj Shqipërinë e Europë, po e ka me këshu me do të. Rama do të, a i ka 13 vite që to do t'ju qojnë Europë, unë dhe Europë as një standart. Ta thash, do vedhe një palë syze tjera nga këto që kam për ta parë Europën se shumë largë, s'ka plëcuar as një standart. Rama. Po prandaj po them s'ka... Prandaj them, po jo të vej Rama, po të vej të kuqet, të vej dhe një palë blu, se shpesh qeri i kombinojnë dhe i ndryshojnë. Dhe kjo është kryefjala. Kryefjala është që kjo protest po sensibilizon shoqerinë dhe po e vë kryeministrin Rama përballë vështirësive të mëdha. Dhe mendoj tjetër gjë që po jep besoj një mbështetje morale se ajo Rama në Burg, Berisha në Burg, nuk është si thirrje e kohës mentalitetit komunist me gjyqje popullore. Kjo është një mbështetje që jepet Spakut, që këta individ të cilët ne i dim mjaft mirë se si individ të caktuar kanë shkatruar shtetin shqiptar për ndërtuar pushtetin e tyre politik, tashmë duhet t'japim përgjësi dhe llogaridhënie. Spaku nuk i di, duhet dalin njerëzit që është të thonë këtë gjë? Jo, ka një mbështetje morale, jo se Spaku nuk i di. Spaku, ne dim këtë gjë që në 35 vite... I shihni të lidhura reagimet e forta të Spaku të javëve të fundit? Jo, nuk i shikoj të lidhura sepse Spaku vazhdo me punën e vetë. Por, kur shikon që ka një shoqëri e cila është e prirur për drejtësi dhe kërkon shtetin e së drejtës, atëherë dhe Spaku apo ata prokurorë që janë aty, që janë lënë gati në pjesën e revanshit Berisha-Rama, bjeri njëri, bjeri tjetri, tani mund të ngjejë një ngrohtësi morale që shoqëria po kërkon shtet së drejtës. Dhe gërçet kryesore në këtë vend kanë ardhur nga mungesa e drejtësisë. Dhe vetëm drejtësia do të jetë një instrument që do ta bëjë këtë ndryshim. Paik, është rritur presioni tek Rama në protesta? Ja ta nis nga po ja bëjmë përgjigjen me që dhanë gjithë këtë çështja e partive. Nuk besoj që do ketë parti të re, kur them që nuk besoj që do ketë parti të re, kam fjalën për partie të cilat të kthehet në një alternativë opozitare dhe të futet në garë si alternativa e parë e një partie opozitare. Po pse mendonin që nuk do të? Nuk po pra, këtë po them sepse ju që jeni pa parti, që jeni aktivist, ua kanë marrë tashmë protestën. Ua kanë marrë Partia Demokratike, ua kanë marrë partitë e vogla dhe nuk keni më në gjitha kuptimet. Partia Demokratike furnizon protestën me gjithë strukturat e saj. Partia Bashkë... Demokratike si e zonjë për protest vetë? Jo, prit, i ka furnizuar... Po ne me ka dalë vetë rinia aty janë gjithë 25 vjeçar, 30 vjeçar. Tentativa për ta minuar protestën. Nuk është mendimi im. E ka furnizuar PD. Po PD 50 vetë tre partitë vogla janë kryer. Po ti shikosh, partitë vogla. Ose ka furnizuar LSI-ja o Faik. Po dhe LSI-ja. Se mund ta ketë furnizuar LSI-ja, kupton. Po aty në protestë është LSI-ja, gjithë aty janë. Ka 5 kokra shkëndetare, ka janë baza. Politika do me morë ka i copat e pa diskutim do me morë. Tani, po gjithë ato erdhën nga emigrimi, thoshte ishte maj me një nga ditën e që erdhën nga emigrimi, nga Shkodra, do vi tha nga Anglia, do bëjnë namin, tha, unë tha jam shpresa, ne jemi shpresa, a i kisha kandiduar në Shkodrë në 2021, që kërë mori 120 vota. Ka qëllu një. Pra, po gjithë kështu kanë qëllu, pra, një qëllu në Burg, një qëllu kandidat. Pra, këto ose duhet lëvizin shpejt, edhe duhet marrin kryesimin e protestës,
Ose për ndryshe nuk kanë asnjë lloj shansi nëse vazhdojnë në këtë mënyrë për të krijuar një forcë politike. Mund të them forcë politike këto mund ta krijojnë që sot, nuk është e thënë. Po di më burr ata dinë, di këtë. Po s'jam duhet unë po jap një mendim, unë ditë jap një mendim. Nuk krijojnë një forcë politike. Po kështu e gjykoj pra gjykimin tim. Po ku ka nuk lëvizin shpejt se s'duan ta vjedhin Shqipërinë, prandaj s'lëvizin shpejt. Si e mendoj unë? Pastaj këto nuk do bëjnë si qëllimi nuk është ne. Po them çfarë si luftë është kjo kur organizoni shpejt. Do të jetë relatori në fakt. Qëllimi nuk është A gjithë mbështesin, gjithë themi kemi mendim kundër. Bim dakord që s'bim dakord, po ta respektojmë mendimin kundër njëri tjetrit. Qëllimi nuk është që partia politike që do krijohet ose të gjithë lëvizjet politike që po krijohen do dalin në krye të protestës dhe tani të bëjnë thirrje politike. Jo, përshkallëzimi i protestës është një gjë dhe lëvizjet politike do të krijohen në mënyrë paralele sepse vetë protesta ka rritur një ndërgjegjësim politik. Ne nuk do dalim atje duke bërë fushat zgjedhore. Nuk ka lidhje kjo. Kjo do jetë një moment tjetër. Mendoni që do shkonin në mosbindje civile, a mendoni ju që me kaq qytetar dhe a do të mbështesin dhe këto partitë e vogla se ju s'mund të mohoni që partitë e vogla dhe Partia Demokratike gjithë pak nëjshme që ishin. Unë kam parë ndryshe me thënë drejtë, unë kam parë si protestë kundër Partisë Demokratike këtë, po. Nëse është diskutim tjetër, nuk po them që do ta mbështesi Partia Demokratike, por partitë e vogla nëse kanë një fije sinqeriteti do ta mbështesin patjetër sepse kanë më tepër shanse edhe që të jenë pjesë e përfaqësisë parlamentit se sa kanë alternativën e vet ata. Faiku ngriti me të drejtë një shqetësim edhe Laura Dermal, që tha që një partitë e vogla po e kapitalizojnë protestën. Ne kemi parë të gjithë me TikTok, me Reelsa, me jemi këtu, po bëjmë atje, po me ky është fakt. Apo përfitimi nuk ka problem. Ideja është që kur të diskutosh në shkollët e kutit e votimit, se qeverit ndryshojnë me vot, nuk ndryshojnë, mund të bëjmë diskutime gjithë ditën, është shumë e bukur, e bën qeverin llogaridhënëse, të gjitha, por unë dua se dhe te organizimi kanë ndërhyrë partitë e vogla për nxjerr ato 5 pika që janë abstrakte. Që kur të shkoj tek vota, të kem mundësi këtë votoj ndryshe, sepse këto atë vizhi që i kam, aty i kisha unë, po doja ti me se nuk e di shoh se ma kuptoni si logjik. Ju ndryshimin ndoshta e doni që nesër. Faktike është doni që dje në fakt. Po, faktike është që kjo protesta i ka rezistuar gjithë këtyre sulmeve, gjithë këtyre përçarjeve dhe çfarë lloj ndikimet kanë pasur këto partitë e vogla nuk kanë arrit dot që të dalin në krye të protestës dhe ta përçajnë. Eurodeputetin italiana, a e solli partia e Rinqorit? Ti e din. Po pra, unë pak në qa kam ledzu, se unë vetë s'kam qenë, as jam në ato organizat, po qa kemi ledzuar në media? Po mësë ke ledzuar gabim, se media mbas edhe gjenjen ndonjërë. Tani duhet ta mësh. Unë di që ju jeni kundra medias si. Po kundra ne jemi kundra. Po jo keni bë thirrje ju bojkotoni median ose ka bë protestë në Shqipëri. Tani përpjekjet do bëhen edhe nga Arlind Qori dhe nga gjithë nëse janë bërë, nëse janë faktike, kjo nuk është e rëndësishme.